Me te. Na hiqni problemet neve, ose kur të na vi ne edhe na lozim gishtin, mos hajde me na fut ne në burg, mos ani. Merrni me te sa ju vjen aty në për Tiranë me blinda, me qëra, me këtë, me atë, me eskorta, me qajnë ata të FNSH-së që e rujnë. Merrni me te pak. Mos na lëni ne në dorë, se mos anej thu kuku qa u bo. Interpoli mos anej, kapeni, ku na iku. Merrni sa është bo dami. Aty e keni, ju vjen Shqipni të shë parë. Së lëni atë plak legen me kalu ka VIP ataj. Çfarë VIP-it është ai? Ku është VIP? I vjen era qelpsin. Fix, amigo, fix, atë po i tham. Merrni se kur të lozim gishtin atëherë, është shumë vonë. Na lojeni qenin e tërbum. Na lojeni. Ullë bishtin thuj dhe ullë bëthën thuj, se i bo gati për dy me dyshin. Nuk e mati me bo gangsterin. Pagu lekti për mu. Paguj une, do të paguj. Unë do të paguj lek për ti paguj, po që pret? Se unë do ika, unë të shumë në Amerikë. Që kum kej to? Se në Amerikë e dinte se si jam unë. Do të paguj lek me po e të vunë karrocë. Po e pstalo asi njeri në fare në fis pa ta vunë karrocë. Vesh një të mdalin një për para për i teje. Po ta lash i njeri në krejt fisin tënë pa ta vunë karrocë, s'di që më kjoftë. Majmun. Pagun lekti. Po e di unë qa don ti, ti don me kanë niveli jëtë, me ta rrasë denoncim, po s'jam niveli jëtë. Se me video, me kërcënime që ban ti, ti as në Shqipni, mo, as në Amerikë, edhe në Itali, po s'jam unë tipi jëtë edhe bravo të qoftë. E di unë qa don ti, po s'jam. Unë veç po i bëj kështu thirrje publike aty në spakut leshit, atë qanta policia, dyshi, treshi, që janë këta shqiponja, që le kush janë atje, se as nuk i di. Merruni me këtë plak, më tuf, se vjen e pagun njerëz, me ra fëmijë, me ra, me bo presione njerëzve. Merruni me të, naleni aty në Rinas, futeni të zyra pak. Merreni telefonat, se i ka 10 telefona, i ka 10 live për herë i ka. Në live ke këtej një gjën mu, këtej shef tjetrin, anej shef Kozakun, këtej shef Aleksin, këtej shef këtë tjetrin. Tan telefonat ka kërcënime. Merreni telefonat kur të vinë Rina se kontrollojeni. Ti legani, si vjen me privat kë. Jo shefat e Rinasit. Nëse mbani me fol. Nëse mbani me fol, ju shefat e Rinasit. Mos a lani mu këtë me më kalu si VIP kë, se nuk është VIP kë, nuk a Noizy kë. Nuk është VIP kë. Kjo është tutor, manjak. Se vjell fëmijë, gra, e shet prostituta. Nuk është VIP kë. Mos u shitni të lekët e tija, se e hupni punën prej mejet, po ju tregoj. Ju shefat e Rinasit. Po ju tregoj. Edhe Noizy që ty. Policia shqiptare lek don, e di, e di unë që policia shqiptare do lek, po kur t'i dal unë masanej në televizor ati policisë shqiptare në Top Channel në i dit, a din si fluturon ai shefi i policisë Rinasit. Kështu që mos ta shoh më të ardh në Rinas të ma kalu kështu VIP. Se VIP-i vjen me 10 telefona, i ka 200 kundrabanda në telefona tija, 200 femna që i qënë prostituta, Nja 2000 kërcënime, video e gjana si ju bën njerëzve, nja 2000 mesazhe të i qu njerëzve lek për rrahje, për kërcënime. Kështu që shikojeni, unë s'jam të bë denoncim, po shikojeni se ky ju vjen aty që ju e leni me kalu si VIP. Ju shefat e Rinasit. Se kur ta shoh herë tjera të kalu prapa ashtu, masanej do më shifni në Top Channel mu, të ju fut drejt për drejt. Në Zurich, kam ik nga Zvicra, vlla, jam në Gjermani, shumë bukur, Zurich, shumë, shumë bukur. Edhe Lucern ishte shumë i bukur. Ata ujërat aty me dërrasa, atë ishte super. Isha pak me i vizitu shoqninë e plakut Matuf, me marrë do informata që nuk më kishin ardhë ala. Bez Zeka do kaloj sa herë të paguaj, po po e vendos policia se po aty ku thu ti te ajo zona VIP a kalohet me nja 10 valixhe të mushna me drogë vëlla? A kalohet aty? Ti si po thu sa herë të paguash VIP-in, se VIP-in po e paguajmë edhe ne. Kalohet aty, a mund të kalojmë aty me armë, me drogë, me prostituta, a mund të kalojmë aty te zona VIP? Na thuj pak ti, ti si ishe i mençëm. Na tregoj çik. Unë nuk po them o policia ndalojeni, mos i leni me kalu, po thash kontrollojeni. S'kam ça flas ma për të, s'u s'di, kaq disha për të, s'di, thash, do me fol, ma duhet me fillu me rrejt, me shpif. Po, kalon, thot ke. A, po mirë, po atëherë të kalojnë e laj. Everything is ok, Muriqi. Yes. Allah, unë, unë s'kam ça me thonë ma për te, unë po ju tregoj se kush është. Po ju tregoj që rren, mashtron, është intrigant, don me i fut shqiptarët mu vra nër vedi, Don me ba gjak. Ai njeri nuk asht njeri i mirë, ai njeri nuk asht bamirës. Hiqeni prej mendsh çdo bamirësi që ban e ka një kleçkë mrapa. Ai hell lek e hell me një synim, nuk ai nuk asht bamirës. Ai ka shit fëmijë, ka marrë organe fëmijsh, shet prostituta, shet vajza motra shqiptarsh, shkon ju rregullon shpijat, jau merr vajzat jau shet nëpër Arabi. A më kuptoni ju mu? Ai nuk asht bamirës, ai nuk asht mashkull shqiptar. Këtë di me ju thanë unë. Tana të zezat i ka, i ka bandën e vet në Stamboll, e ka tjetrën në Kazerta në Itali, e ka tjetrën në Arabi në Dubai, janë grup i organizum, edhe të rrezikshëm janë sa të dush, Edhe po ju them këtu që ai nuk është njeri biznesmen, nuk është njeri me fabrika, nuk është njeri që nxjerr letra thotë jam i 400 milion, 20 milion e 50 milion, janë tana rrena. Edhe unë i tesh ju hy këtu në Chat GPT, nxjerri letra, a din si bëhem unë vë. Ja kaloj Elon Muskut, o shok, me Chat GPT unë ja kaloj Elon Muskut sonde, tashi. Ai është ky lloj tipit. Hajde Mojsi se ika. A kuptoni kush është ai? Ai është njeriu i funit që ka shqiptaria mren. Kini kujdes për atij njeriu. Se unë thash nuk du me fol ma për te, po nuk po m'len. Kam dy ditë si se përmen as hy as me e pa, e kam bllok në tana anët. Vetëm e të father ka. Edhe atë do t'ja bëj bllok i tash sa, sa ta mylli. Ai njeri është njeriu ma i ulët që ka shqiptarizmi mren. Ka çu Pranvera Mollën. O Fieri, respekte, po. Ai është njeriu që vjell gofonde, ma ka çu pranverën në Amerikë, me vjell 400.000 dollar, pranverën e ka pas prostitutën e vet, që e ka marrë që të vogël, e kishte bërë të lujtën menç atë. Atëherë mori e zhduku, thau te parku, e mori hupi ajo, hajde gjeje tash, as Interpoli nuk e gjen më atë femën. Edhe kur del, del kështu me pa kamer, sa me e fut ky. Sa me na sha në i fjallë me thanë, me nxjerr në gënjeshtër. Pra, i ky është Semi. I ka do klysh në për New York e në për Amerikë dhe janë klysh si s'janë zot me çu brek të veta, edhe s'janë zot, jo me prit Semin, po s'janë zot me ba si gjo, do klysh dhe do lapera si rrinë e rrejnit, dhe ne, ma qa ke ti, se kjo kështu fol, kështu fol ashtu. A më kuptut. Ky është ai. Ky është njeriu më i poshtër, më i degenerum që ka bota më. E mundoi me vja gofondin, ja u qita fytyrën kush janë, u çu, nuk ka ditë zoti se s'më shan në për live të tija. Futën i shifin i memet, vesh të sharrin, burri 60 vjeç. Burri 60 vjeç. Burri 60 vjeç, nuk ka më veti dhe vesh të sha. Vjen dita më zjerë. A kupton? Se nuk ka, ai është fisheku i funit i ti. Ai është fisheku i funit. Pra, një burr që rrinë e shan 24 orë, s'ka fishek tjera. Ai s'ka asnjë rrugdalje tjetër, veç shan. Edhe Që rrujnë bolet të dyve, parat të motën të dyve, bisha e thjesht me rrujt bolet, i brisk. Ha, qa kam për t'i sjell nesër, ti El Paruvi, kam për ta bo, trishtim, pensioni kam për ta bërë. Lërëp. Nesër trishtim pensioni. Nga të pa ka mbyll live-in që atje ke Aleksi ka hinë si lepër. Si meshet ato po, nga dritarja. Trishtim pensioni nesër, që pasha familjen. Nesër. Paska hi me Feriden. Të i thonë ti e nipi jone ti kështu, se që nga të rrotë gruja, ti gruja, ti, hajde merru vesh, të shoh. E, mos besoni qa thojnë a nesër, s'du me ditë hiç, po. Ajo Feridja është një autoshkollë New Yorkut që e kanë, ja ka mësu makinën krejt New Yorkut sa ka jetu në New York. Ka ikë atje në Florida se s'ka lanë vend vetë vetit ma me jetu aty. I zhele një pise i nyqe me gjithë këtë palaqe. Janë grup, o gjia. Janë po, grup. Grup hajdutash si vjellin gofond e bash i ka ba vajzë vetë 300.000 dollar gofond aja. Me i vjell ato lek me një. Edhe tash dalin e flasin.